Pik! S'ka ma ko për të humbë këtu! Pik! Të bëjmë një Big Brother, vetëm unë, publiku, opinionistat dhe Ledioni! Në rregull! Edhe 40 ditë tjera, vlla i madh, këtu, te dhoma e xhunglës, ku mbizotëron vetëm njëri, dhe ai është Rogerti, askush tjetër, që se këto mendojnë, se unë do kthehem te kjo shpi, me këto të marrë, këto mendojnë diçka tjetër. Pik! Atje janë budallenj, këtu janë njerëz të zgjuar, njerëz që ndjekin veten e tyre, jo njerëz që ndjekin të tjerët, si gomari Stenaldo. Pik! Ky është reflektimi im. O shqiptar, votoni jo që të dal. Pik! Ah, faleminderit për këtë zgjim kaq bukur. O vlla i madh, o forcë natyret. Si s'të kuptojnë këto këty, vetëm unë. Kaq, një ditë me kenë këtu me ty s'kam nevojë ma. Aq, e kam marrë mesazhin tan për jetën. E kam marrë. E kam marrë, o vlla i madh, nuk e ke idenë.